Gjatë një hetimi mbrëmë në Florida, vetëm pak ditë para zgjedhjeve për Kongresin, presidenti Trump u përpoqë të fitonte mbështetje për propozimin e tij që synon t'i jap fund së drejtës së rënësisë për foshnjat e lindura në Shtetet Bashkuara nga prindër pa dokumente. Even if they've been on our soil for only a matter of seconds. Edhe pse mund të qëndrojnë pak sekonda në tokën tonë, qindra fëmijë emigrantë palishëm bëhen automatikisht shtetas çdo vit. Si rezultat i kësaj politike të çmendur, dhe me njëherë kanë të drejtat për çdo privilegj dhe përfitim nga shtetësia amerikane me një kosto prej miliarda dollarësh çdo vit. Presidenti thotë se po dërgon deri në 15,000 trupa në kufirin me Meksikën për të ndaluar karvanet e migrantëve nga Amerika Qendrore që të futen në rrugët e palishme në Shtetet Bashkuara. Presidenti ka portretizuar emigrantët si njerëz në të cilëve duhet patur droj. Megjithatë, shumë prej tyre kanë shprehur shpresat për të ardhur në Shtetet Bashkuara vetëm për të shpëtuar dhunës dhe gjetjes së mundësive që nuk ekzistojnë në vendet e tyre. Zoti Trump ka hedhur poshtë kritikat se gjuha e tij ashpër për migracionin nuk është asgjë më shumë se përpjekje për të mbjellur frikë, ndërsa republikanët përballen me mundësinë e humbjes së kontrollit të Kongresit përballë demokratëve.